ka dhimbje të heshtura. Po i përjetojmë shpesh herë, nuk po dim për ka po vin, por ato janë goditse. Vazhdimisht në shëtitje të qefeve, të tekeve, të knacive, çfarë thon njerëz, çfarë thotë ky, çfarë ataj? Çfarë jetë është kjo? Kur lumturinë tonë e determinojnë pëlqimet në rrjetet sociale. Kemi shumë më tepër se të kaluarën, por nuk kënaqemi. Pastaj shtohet zilia, dhe kjo pastaj e trazon shpirtin tonë. Zilia është dhimbje. Mungesa e bereqet është dhimbje, pangopsia është dhimbje. Gjitha këto godasin në shpirtin tonë, mos respekt ndaj urdhave të Allahut varë kotal. Njeriu humb vlerën e tij, mos trajtimit serioz ndaj mëkateve dhe ka aspekti material, duke varfëruar shpirtin e mendin e dhimbje. Kurani për këtë ka ardhur të e rregullon jetën tonë, të mëson çka është problem, për çka duhet mërzit, çka është serioze, si duhet të kuptosh kur beqatohesh, si duhet ta kuptosh kur sprovohesh dhe si duhet të reagosh. Obligimet, ti njëj mirësitë e shumë që Allahu na ka dhënë. Allahu na i shëroft plagët e dhimbjet tona, na mundsof jetë të lumtur të këndshme në këtë botë, në dalje faqe bardhë, ditën e takimit me Zotin.